Hajde. Ku i ke atë? Po nuk kanë asnjë aty llafe të them. E, po Se mirë, pse? Unë e kam bërë e parë që largohem nga shtëpia për vit të ri. Me motrën e kam bërë 50 vit, 51 vitesh, motra si jam ndarë asnjëherë. E kam të smur, po tash i përshëndes gruan time se ajo, po mos ishte ata, po as do isha në këtë botë. Game. Ere, vlla. Akoma pa bërë 24 orë juve ndjeni mall, patjetër që ndjeni mall, e di. E di se kam kaluar lëkurët. Po jo kaq herët, 24 orë pa bërë 24 orë. Po bësh 24 javë aty. Apo 24 ditë. Zeza birë. Të bësh 24 ditë aty, juve i bjeni që për Xanax. Hajde Like mos na turpro, e na ndero, se vallai më shumë të njoh ty se shumicën nga ata aty. Më shumë du ty se sa mundu shumicën nga ata aty. Me thënë drejtën. Je tip, je personazh, inshallah vazhdon kështu, se unë jam team Likja. Vetëm inshallah se 10. Ashtu siç e bën nëpër video, e, do më thënë nëpër video nuk është se e 10 ai, po që ashtu siç flet. Të qëndroj kështu i thjesht fare, ashtu baballekshë. Unë jam team Likja, deri të shin. Se është bërë akoma 24, është data 21. Team Likja. Tash se ça mund ndodhi në më tej, normali që do ndryshoj mendimin. Po se që dua dreqin, me thënë drejtën. Ika se ashtu do gatuaj çik sonte, do bëj ca gjëra të mira sonte, e pastaj kismet në Instagram i hedh unë këto ça do gatuaj, jo këtu në TikTok. Këtu në TikTok e kemi për kështu. A, ciao.